një takim me ambasadorët e Bashkimit Evropian të akredituar në Tiranë, ministri i punëve të jashtme Kastrioti Islami ka paraqitur një kërkesë që negociata të mbyllen zyrtarisht përpara zhvillimit të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare e akti në shkrimit të marrëveshjes së asociacionit stabilizimit të bëhet pas zgjedhjeve. Gjykojmë se ka ardhur koha që negociatat të mbyllen dhe t'i hapin rrugën në shkrimit marrëveshjes. Mbyllja zyrtare e negociatave përpara zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare për t'i lënë vend në shkrimit pas zgjedhjeve, natyrisht mbas daljes së raportit të progresit në vjesht, do t'ishte një mesazh shumë pozitiv i adresuar të gjithë faktorëve politik dhe social dhe natyrisht i balancuar që do të rriste ndjenjën e përgjegjësisë për gjithë spektrin politik shqiptar dhe do të integrojnë të gjithë klasën politike shqiptare për veprime më kurajoze në drejtim të përmbushjes së reformat nevojshme që e afrojnë vendin me bëhen. Nëse një kërkeset i le islami do të merë parasysh nga Bashkimi Evropian, në rast të dështimit të zgjedhjeve të lira e të ndershme, penalizimi i negociatave për vendin ton do të ishte edhe më i rëndë. Gjatë takimit me ambasadorët, kryediplomati Islami u shprese në procesin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, i cili është komplementar me procesin e integrimit evropian të vendit, përbën një prioritet strategjik të qeverisë shqiptare. Edhe ky proces i pas Islamit është i kushtëzuar me zhvillimin e të gjithë parametrave legislativ, institucional, ekonomik, shoqëror dhe ushtarak.